Moti i keq me temperatura shumë të ulta që ka përfshirë Europën do të vazhdoj deri në fund të muajit. Meteorologët nuk japin as pak lajme të mira për të pastrehët të moshuari dhe njerëzit që jetojnë në zonat e izoluara. Çdo ditë raportohen viktima të tjera nga të ftohtët, ndërsa në disa pjesë të Europës termometri shënoi minus 40 gradë Celsius. Numri i viktimave po i afrohet shifrës 500, shumica e të cilve të pastre dhe të alkolizuar. Bulgaria, Kroacia, Rumania dhe Serbia kanë dalur lundrimin e anijeve në lumin Danub që është ngrirë. Ndërprerjet e energjisë kanë lënë shumë njerëz pa ngrohje. Alkoli është shkaku i vdekjeve në 9 nga 10 vdekje të regjistruara në Ukrainë, vendin më të prekur nga i ftohti acart. Autoritetet kanë ngritur një spital emergjence për të trajtuar personat e sëmur dhe kanë shpërndar 3000 çadra në të gjithë vendin. Mbi 14000 të pastre raportohen në Kiev. Autoritetet e Kievit raportuan se në të gjithë vendin numërohen rreth 14000 të pastre. Dëbora ka bllokuar rrugët në Rumani, ndërsa në Hungari kryqi i kuq ka ndihmuar mbi 4000 persona përmes 15 qendrave të ngritura që ofrojnë ushqim dhe pije të ngrohta. Edhe në Spanjë nga dëbora janë bllokuar disa rrugë dhe janë izoluar disa zona. Në Poloni u raportua për 6 viktima. Ministria e Brendshme njoftoi se u kishte kërkuar qytetarëve të bëjnë kujdes nga sobat me qymyr, pasi një person gjeti vdekjen nga asfiksia. Mijëra njerëz vazhdojnë të mbeten të bllokuar në disa zona në Ballkan. Edhe në Itali situata vazhdon të jetë problematike për shkak të dëborës, kryesisht në rajonet qendrore dhe veriore të vendit.